Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Jepet lajmi i mirë nga vendi i Merkelit për shqiptarët. Nga java e ardhshme do të lejohen të Ambasada e Kosovës në Gjermani u ka bërë thirrje të gjithë atyre që kanë kaluar apo po kalojnë pushimet në Kosovë, që të kenë parasysh udhëzimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në të Kosovës. Për mes një postimi në faqen zyrtare në Facebook, ambasada ka bërë me dje se të gjithë ata që do të kthehen apo duhet të kthehen nga Kosova në Gjermani, nga java që vjen testet për koronavirus janë obligative. Të gjithë ata që kanë kaluar apo po kalojnë pushimet në Kosovë, ju lutem të keni parasysh udhëzimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike së Republikës së Kosovës. Të gjithë ata qytetarë që do apo duhet të kthehen nga Kosova në Gjermani, Nga java që vjen, testet për Covid janë obligative, thuet në njoftimi në ambasadës. Ambasadën në fund u ka bërthirje qytetarve që të mbajnë distancen, masken dhe higjenën. Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.